Të ndërë miq, përshëndetje, mirë se takohemi. Fillojmë kështu një cikël të ri takimesh, një cikël të ri emisionesh ku në fokus do të jetë Islami. Islami si koncept, Islami si bindje, Islami si civilizim gjithashtu. Edhe këto koncepte, këto bindje, ky civilizim ka së paku 1440 vjet, i cili është prezant në këtë botë dhe i ka ofruar botës shumë çka. Por gjithsesi, edhe sot e kësaj dite bota vazhdon të vuajë nga plagë të ndryshme, nga sfida të ndryshme dhe nga problematika të ndryshme. Por çka i ofron Islami botës sot? Çka ofron Islami botës në të ardhmen e saj. Ai ka të gjitha mekanizmat dhe të gjitha potencialet për t'i kuruar këto problematika dhe këto plagë për të cilës vuan gjithnjë më tepër. Dhe për të njohur pra me këto mundësi që na ofron feja islame, do të kemi të ftuarin e përhershëm, hoqën e nderuar Sabaudin Jashari. Hoq, mirë se erdhe. Mirë se gjetëm. Allah shpëlbof fortësinë dhe suksesin në këtë emision të ri. Zoti shpëlbof. Profesor, ne kemi folur vazhdimisht mbi mirësitë e fesë islame, mbi dobit dhe mbi atë se çka na, po themi, çka na ndihmon Zoti kur jemi musliman dhe kur dëgjojmë fjalën e tij. Po ndërkohë le ta marrim pak në një këndërshtrim më makro. Çka i ofron Islami botës në përgjithësi? Pra, çka i ofron muslimanëve? Po krejt botës, krejt shoqërisë njerëzore. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah, wa ala alihi, wa sahbihi, wa man wala. Filloj me emrin e Allahut mëshirës, mëshiroplotit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi pejgamberin tonë Muhammed alayhi salatu wa salam, mbi gjithë profetët para ti dhe gjithë ata të cilët kanë pasuar të vërtetën dhe do ta pasojnë deri në gjykimit. Normalisht kjo është një temë sa e rëndësishme, akute, e domosdoshme, aq edhe e madhe. Është e ngushtë për aktualitetin tonë si temë, për arsye se normalisht historikisht njerëzia ka pas nevojë për islamin. Duke pas parasysh se është fe hynore, absolute, e garantuar, e ruetur, gjithpërfshirëse, e ekuilibruar për dynjan dhe për ahiretin, për shpirtin dhe për lëndën, për mendjen dhe për trupin, për individin, për shoqërinë dhe për gjithë njerëzin. Duke qenë e tillë, gjithmonë ka qenë jo thjesht një alternativë, por ka qenë, le të themi, ajo hambari pa limit i të vërtetës, dhe ka qenë një hambari të vërtetës, le ta themi kështu për ta thjeshtuar, me derën e hapur në mënyrë të vazhdueshme për gjithë njerëzin, edhe ata njerëz të cilët në momentet e caktuara, edhe ato individ dhe shoqëri, në momentet e caktuara ka shkuar shumë larg të vërtetës, prapë me fjal Islami ka pas derën e tij të hapur, madje aq i mëshirshëm është treguar saqë ka përdorur mekanizma të përshtatshëm, magnetik, përthithës tërheqës të vëmendjes që këto njerëz edhe pse kanë shkuar shumë larg prapë ta gjejnë rrugën më thjesht për tek e vërteta e Islamit. Pra Islami gjithmonë ka qenë i aftë për të ofruar të vërtetën, edhe për dynjan edhe për ahiretin, edhe për njeriu, edhe për lëndën, edhe për sendin. Por në aktualitetin ton, Islami ofron atë çka askush dhe asgjë nuk është gjendë që ta ofrojë. Dhe kjo temë, siç thash pas më sipër, është akoma edhe më e ngushtme dhe më akute, duke pas parasysh pështjellimin e madh të cilin po përjeton njeriu bashkohor. Humbjen e madhe të cilin po e përjeton njeriu bashkohor. Skllavrinë e madhe konceptuale, intelektuale, shpirtërore, morale, sociale, familjare, dhe për te i kësaj me i fja që po e përjeton njeriu bashkohor. Krizat e mdhaja të cilat po e përjeton sot njerëzimi. Letemi ato, letemi përçarjen e letemi e njeriu të bashkohor, edhe brenda tij, atë përshtjellimin, atë konfuzionin, atë vujtin, letemi atë përçarjen që po e përjeton me veten e tij. Pra shpirti i tij i kërkon diçka, kurse ai i ofron vetes së tij dhe shpirtit të tij diçka tjetër. Dhe kjo e bën me fjalë që edhe pse ka miliona dhe miliarda, mund të ketë arrit famë, mund të ketë arrit qefet e ndryshme të kësaj dhunja, i ka arrit gjithë ato objektivat material, prap nuk ndihet i qetë, prap nuk ndihet i lumtur, prap nuk ndihet i rahatu, prap me fjalë është i skllavruar. Si pas hadithit pejgamberit sa sem, nëse do të kishte një lugin me florid, do kishte dash 2, nëse do kishte pas 2, do kishte dash 3, dhe barkun e tij e mbush vetëm dheu dhe Zoti ja pranon pendimin atij që pendohet. Duke pas parasysh, le të themi atë tundjen ose shkundjen, por mos më thon çarjen e themeleve të qelizës bazë të shoqërisë njerëzore që është familja. Sot
realisht familja po përjeton një krizë të madhe dhe një goditje të madhe në aspektin e ekzistencës saj, duke e vënë në diskutim thjesht edhe konceptin e saj, edhe koncepti I familjes sot është vënë në diskutim. Pra familja po deformohet për shkak se koncepti mbi të vërtetën, koncepti mbi jetën, mbi njeriu është deformuar. Pra, është një lloj mënyre pasojë e shumë saktë. Një nga sferat kryesore, e cila është ndikuar shumë nga stili I jetës dhe stili të menduarit të njerëzit bashkëkohor, është me I fe familja, sepse natyrshëm ato të cilat me I fe do ndikohen nga mënyra se si mendon njeriu janë sferat e tij më të ngushta. Sfera e parë që ndikohet nga mënyra e të menduarit gabim është vetja e tij. Pra fillon përçarja mes shpirtit të tij dhe trupit të tij dhe moralit të tij. Ndjen diçka, pra mendon diçka, ndjen diçka dhe sillet me diçka tjetër. Prandaj do të gjesh me fasilje të çuditshme nga njerëz që kanë qenë edhe mes fond të ardhme me background kulturor, fetar, familjar, sill me fat të çuditshme si më thënë. Mund të gjesh njëri me shkollë shumë të arsimuar, shumë të kulturuar, kur vjen puna në raste të caktuara tek sjellja, tek mënyra se sillet me familjen, se sillet me nderin, se sillet me gjakun, me pasurinë e tjetrit, është me një fjalë çuditshme. A shumë I shkolluar, an krahun tjetër me fjalë sjellja nuk shkon, pra është shumë I arsimuar, ama sjellja e tij nuk përkon fare me arsimimin e tij. Përndryshe, si mund të gjejmë, si mund të pranojmë sot konceptin njeriu të korruptuar pse është shumë I shkolluar? Mund të jetë I shkolluar, I specializuar, mund të jetë shkolluar edhe në vende shumë, shumë të zhvilluar, si më thanë, Oxfordën, Michiganën, ku e di se çfarë, megjithatë, si më thanë, shumë shpejt bie prej korrupsionit edhe të vjedhjes apo me fjalë përpjekjes për të skllavëruar me fjalë popujt nëpërmjet pushtetit, nëpërmjet famës e tjerë më radh. Si mund të gjetë përshëndetje njerëz shumë të specializuar dhe të shkolluar, ndërkohë me fjalë që gjen, edhe këtë nuk e gjen vetë sjellje tek njerëzit e specializuar të shkolluar, ëh, por kam dhafin me fjalë ajo mospërputhja, disrakordanca me sjelljeve etika, me fjasjet nda etikave dhe moraleve dhe nivellit të ti me fjarësimor ose intelektual. Sot është akoma dhe më e domosdoshme kjo tem duke pas parasysh mardhënjet e shoqërisë pra individve me që përbën këtë shoqëri me njëri tjetrin. Baza e mardhënjeve shoqërore sot ka zëvëncuar, pra baza materiale, baza le temi e interesit, baza e dobis, ka zëvëncuar bazën e humanitetit, bazën e hatrit zotit, bazën e ky duhet respektu se ky është njëri, ky duhet respektu se ka disa drejta me e fja që I ka prej zotit gjithësis, ky duhet respektu sepse nëse unë nuk ja respektoj të drejten ati, ditën e kiametit kam përdhënë llogari para Allahut më ndryshëm. Këti duhet me respektu drejtat, edhe pse është I dobë dhe unë mund të jemi fort, edhe ky është pa pushtet dhe unë jam I pushtetshëm, edhe ky, pse ky është I varfër dhe unë jam I pasur, edhe ky është I panjohur edhe pse unë jam I famshëm. Me gjithë këto me fjalë atij duhet të respektohen të drejtat për arsye se ka një Zot me fej cilin shef dhe I cili do më shkruaj veprat e mia. Baza kush është tashmë? Baza, si më thanë, është baza materiale ose baza me fjalë e interesit. Kam interes nga ky njeri, atëherë do t'ia shtri dorën. Nuk kam interes nga ky njeri, atëherë më thanë nuk ka problem pse e shkeli me kam. A ekziston kjo në mënyrë absolute sot? Duhet të jemi të vetëdijshëm. Është mirësia e Allahut manushëm, Zotit gjithësisë, që kjo fe është e përjetshme, ky burim dhe kjo stret vërtet është e përjetshme, edhe që ka me fjalë shumë njerëz dhe shumë shoqëri dhe komunitete që I besojnë kësaj të vërtetë, që kjo bazë, le të themi, banale, nuk është le të themi absolute dhe nuk ka pllakos. Por me që sot ka atë rolin e vet në marrëdhënie shoqërore dhe është dominante, nuk ka pllakos, por është dominante, të paktën me në funksionimin e përgjithshëm të shoqërisë, duke pas parasysh edhe individ me njëri tjetrin, edhe familjet, edhe shoqërinë, po edhe institucionet, pa mënyrën se si institucionet e trajtojnë me fjalë individin, pa edhe ato drejta që institucionet ja pranojnë ligjërisht ose ja zbatojnë me fjalë pragmatikisht, ja pranojnë mbas të kujt, mbas të kësaj baze. Për shembull, sot ekzistojmë në kohën e, dëgjoj, qytetarët duhet të respektu, sepse po nuk respektova, një herë, dy herë, tre herë do akumulohet e keqja tek ajë dhe do na përmbysë dhe Dhe ne, kjo është koncepti I shtetit sot, do apo s'do, mënyra se sillet me qytetarin. Pra ligji sot I respekton me të drejtat e qytetarit nëse qytetari ngre kryet. Dhe kjo funksionon në përgjithësi. Ngrihen me fjalë sindikatat në Francë ose ngrihen popujt në greva dhe në protesta dhe anullohet me fjalë një ligji I caktuar. Që do të thotë me fjalë është marrëdhënie pragmatike e institucioneve me individin që nxjerr një listë të caktuar. Por I bie kështu, I bie që ligjit mos ketë burim me I fjalë absolut, burim të vërtetës, burim me fjalë të përjetshme dhe burim hynor. Kurse Islami na thotë jo, ligji buron nga Zoti. Ligji është një vërtetë absolute dhe do apo s'do ti, që ke I fortë apo I dobët, ti duhet ja respektosh individin se s'bën. Dhe nëse ti nuk respekton, dije se ke marrëdhënie me madje edhe kur ai nuk ka Allahun e mëndosh.
Madje kur ai edhe kur ai nuk proteston apo nuk edhe nuk kur nuk proteston. Pra e drejta në Islam nuk është produkt, le të themi historik. Por është më e buron për Allahut mandushëm dhe kjo i jep të kësaj të drejte garanci dhe e kemi thënë edhe herë tjetër me fjalë në takimet me ju në ato emisione të tjera që është mirësi Allahut mandushëm që Kur'anin e ka bërë të përjetshëm, e ka bërë të pacënueshëm, e ka bërë të pacënueshëm dhe kështu do të ngjelet deri në Kiametin dhe kjo përbën vetvete një garanci madhore për vlerat njerëzore në faqet e dhëut. Përndryshe, me këto tendenca që ka marrë sot njerëzia, vlerat do ishin shujt në faqet e dhëut dhe njeriu do apo s'do të ishte kthyer në kafsh. Pra, Islami ofron me fjalë pafundësisht të vërtetën e tij, absolute, të ekuilibruar, gjithëpërfshirëse për këtë botë edhe për botën tjetër, edhe për të ardhmen. Pra, me fjalë nuk ka gjë që nuk e ofron Islami, dhe veçanërisht këto probleme që vuan sot bota, dhe kjo gjithë kjo gjakderdhje e madhe, le të themi e pafundme, luftrat e madhe poshtë, përpjekjet e popujve afër nesh dhe larg nesh për të coptuar, për të zhvatur, për të angul dhëmbët me fjalë, si më than popujve të dobët dhe për të shfrytzuar çdo lloj dobësie për të marrë akoma dhe më tepër nga haku i tyre dhe nga e vërteta e tyre. Për gjithë këtë legjendje, si më than që po përjeton sot bota, Islami është bërë jo thjesht i nevojshëm, është bërë i domosdoshëm. Dhe duhet të jenë le të themi muslimanët, ata që Zoti i ka ngarkuar me ruajtjen e të vërtetës në faqet e Dheut, që të jenë të gatshëm dhe të aftë për të ofruar zgjidhjet e Islamit në formën më të mirë. Dhe duke qenë se Islami ka burim Zotin, ka burim të vërtetën, ju thot se është i përhershëm dhe është absolut në zgjidhjet që ai jep. Dhe më tham që Islami pra është prezentu prej mira vjetësh si koncept dhe si besim, po dhe si civilizim. Po ndërkohë është shumë vetë ngren pyetjen profesor, duke qenë se Islami ka gjitha mekanizmat për t'i ofruar shoqërisë jetën më të shëndetshme, jetën më të dobishme për të, pse Islami u shkëput nga të ekzistuar si civilizim, së paku në ato nivele që ka qenë në Andaluzi, në Bagdad, e qendra të tjera të civilizimit. Pra, çfarë ndodhi duke qenë se i kishte të gjitha mekanizmat, pse u mund, nëse mund të themi kështu në thonjza, dhe nuk vazhdoi ta udhëheq botën drejt atyre idealeve? Para gjë duhet kemi parasysh se Islami është feja e njerëzisë që në kohën e Ademit alayhisalatu wassalam, që në 10 fletushkat që Allahu mëndhshëm ia zbriti Ademit, që aty fillon Islami. Që në momentin e parë që i tha Allahu mëndhshëm Ademit alayhisalatu wassalam, pasi bëri gabimin në xhenet, Allahu mëndhshëm i tha zbrisni në tokë edhe prej meje do të keni udhëzim. Dhe kush do të ndjekë udhëzimin tim, do të jetë i shpëtuar dhe nuk do të ketë as frikë as dëshpërim. Dhe kush do të jetë me fjalë larg udhëzimit tim, ai do të jetë me fjalë prej shejtanit mallku, do të jetë me fjalë prej humbjes edhe skllavërive të ndryshme intelektuale, shpirtërore dhe morale. Pra feja islame është fe e gjithë profetëve deri në ditën e Kiametit. Dhe ashtu siç ka pasur në histori me profetët e tjerë, siç për shembull është profeti Nuh alayhisalatu wassalam, i cili u tortura, u dhunua dhe në fund me fjalë pas 950 vjetësh, le të themi përpjekje, si më thanë, nuk pati përveç se 80 veta me felafor, ose le të themi 100 sa veta, si pas një transmitimi. Pra, ashtu si që profetet e tjerë ka pas uljengritje në aspektin e pasuzve, ashtu dhe të kë civilizimi islamit. Pra, islami erdi, filloj me i person, Gjagariben, erdi huaj, pra erdi me pejgamberi Muhammed a.s. u përhap, e përhapit dritën e vetë, realizoj edhe, le të themi, jo vetëm le të themi dimensionin e përhapjes së vërtetës dhe prezantimit si të vërtetë në faqet e dhëut dhe si alternativë, por ngriti edhe sistem, pra ngriti edhe civilizim. Pra këtu tash kemi dy koncepte, Islami si fe dhe si burim i përjetshëm i të vërtetës, që mbetet në tokë deri në ditën e Kiametit, dhe Islami si civilizim dhe si sistem në faqet e dhëut. Pra duhet të mbajmë pak këto të dyja, të mos i ngatrojmë. Absolutisht. Si burim ai ka qenë që kona Ademit dhe do të mbetet deri në ditën e Kiametit. Edhe si sistem ngrihet një herë dhe bie një herë. Pse ndodh kjo? Për disa arsye. Kjo e para na shërben shumë duke pas parasysh se duke qenë Islami i garantuar në faqet e dhëut deri në ditën e Kiametit, ai ngelet siç thash pak më sipër një derë hapet për njerëzin, edhe nëse njerëzia në moment të caktuar shkon shumë larg. Prapë me i fejë thot hajde burim, siç po ndodh tash. Kthimi i njerëzisë dal ngadal me fjalë tek alternativa islame, edhe në nivel individësh, edhe në nivel popullsh. A mund të themi që Islami tashmë ka filluar të shkojë drejt sistemit të civilizimit? Po mund ta themi, me bindje plot madje, që Islami në faqet e dhëut tashmë më ne jetojmë në epokën e përpjekjeve ose fazave të para që Islami të ngrihet si civilizim në faqet të dhëut. Dalim tek e dyta. Pse Islami si civilizim ra pas le të themi 13 shekuj e gjysmë, 14 shekuj? Shumë e thjeshtë koncepti. Arsyeja e parme, fjalë është se Allahu mandhushëm në faqet e dhëut, ashtu siç provon individët,
sprovon edhe popujt. Edhe individin e sprovon njëherë me dobësi, njëherë me forcë. Njëherë duke qenë i dytë ose në fund karvan, njëherë pastaj duke qenë i parë. Kështu i sprovon edhe popujt. Allahu mëndoshëm asnjëherë botën nuk e lejë me një pa civilizim komandus, pa popuj komandus. Ashtu siç familja ka komandantin e vet, drejtuesin e vet, ashtu siç shoqëritë kanë drejtuesin e vet, ashtu edhe raca njerëzore në faqe vet ka komandusin e vet. Civilizimi islam që e komandusi njerëzis për 13 shekuj ose 14 shekuj me radhë. Allahu mëndoshëm thotë çfarë? Ne do t'ju sprovojmë. O til ke lejam në davilu ha bejnë nas. Edhe këto ditë, dhe këto ditë ose pozicione, sundimi, ne do t'i zëvendësojmë ose do t'i ndrojmë mes njerëzve. Ishte civilizimi romak. Pastaj civilizimi pers. Pastaj para këtyre kanë qenë mëha civilizimi indian apo civilizimi kinez, pastaj civilizimi faraonik me fjalë egjiptian, pastaj edhe civilizimi romak, pastaj civilizimi pers, edhe civilizimi islam. Dhe i futi këto dy civilizime të fundit, edhe persën bizantin nën flatrat e veta. Komandoi Islami për 13 shekuj, 14 shekuj. Por edhe brenda këtyre 3-4 shekujve, që Islami ishte referencë sistem faqëdhëut, ka pasur lëngritjet e veta. Pati lëngritjet e veta me fjalë nga përçarjet që pati brenda, vetët që në fillimin e vet. Pra që në fillimet e vetën, kohën e pasin umbyllë me faza Khulefave Rashidin, ose Khalifeve dhe drejtuzve të drejtë me i fjallë. Ndodhi përçarje me Sabasidve dhe Embevidve, pastaj në kohën e Sëlgjukve, pastaj si me thanë erdhen Mongolët. Dhe, le themi, po thuj se gjysmën e civilizimit islam, si për fazë geografi të civilizimit islam, ata e zaptun dhe e shkatruun. Dire sa Allah më nëshë, nëzorja të letemi memlukët e Egyptit, me nkryje kutzin në Ajnë Gjalut edhe imposhtën me këto mogollet, si me thonë, ose tataret. Pastaj ndodhi kryzata dhe u pushtua kutzi, u morë me i fja pëthuj se një shekull. Edhe rënja e kutzit ishte tregusi kujt, i dopsisë të civilizimit islam. Sepse i dopsisë ka... së muslimanve. Së muslimat, civilizimit islam, edhe, si sistem flasun. Pra ndajmë mes kujt, mes islamit dhe civilizimit islam. Civilizimi islam është fruti kujt? Pra, i përpjekjeve të individit, shoqërisë. Civilizimi është fryt i përpjekjeve të njerëzimit, të njerëzit si individ dhe si shoqëri, bukur për ta zbatuar islamin faqetet. Kjo është civilizimi. Bukur, pra përpjekje për ta organizuar jetën faqetet si sistem vendor, rajonal, global nëpërmjet islam. Kjo është civilizimi. Bukur, kurse Islami është burimi i vërtetës. Dhe Islami nuk ka ulje ngritje sepse është i njëjtë, i pandryshueshëm. Ai është i vërtetë dhe i pandryshueshëm. Le të jemi fleksibël maksimumi për të dhënë zgjidhje të pashtershme dhe kuruse në thelb me fat problemin e njerëzimit deri në ditën e Kiametit. Pra në Islami nuk u kufizua vetëm arabët, po ka lëku tek turqit, tek persët, tek indianët, kohën Mahmud Gaznevijut, tek rusët, tek ballkanasit, tek afrikanët, në Europë. Pra ngriti civilizim gjitha këto. Në Kinë, shkojnë në Filipinë, shkojnë në Indonezi, shkojnë në Malezi. Pra nuk u kufizua me fjalë me racë. Kjo tregon dhe po çikosh me fjalë në lidhje me ngjyrat e civilizimit, Islam ndryshe me fjalë reflekton vlera kulturore, artistike, sociale në Hindi, në Kinë, në Indonezi, në Malezi, në Afrikë, në Rusi, në botën arabe, në Perëndim, pra në Rumeli, edhe në Andaluzi, bukur, ndryshe. Por me fjalë në strukturë aspektin e strukturës së të vërtetës dhe bazave mbi cilën mbihet dhe vlerat universale janë të njëjta, por mënyra se si reflekton jetën e përditshme janë të ndryshme. Dhe kjo duhet dalluar mes Islamit si burimit të vërtetës edhe civilizimit. Pra civilizimi është përpjekje njeriu për ta zbatuar Islamin, faqëdhëu kurse Islami është Islam. Pra ngjelet burimi të vërtetë në Kiametin. Pra në momentin e caktuar njerëzia zgjodhi që të kthehet tek Islami. Hajde ta marrim Islamin ta zbatojmë. U zbatu 13 shekuj. Me ulin ngritjet e veta. Në një moment caktu njerëzia zgjedh që unë s'du me bashkëpunim me Islamin. Aty është Islami. Bukur, vazhdon njerëzia rrugën e vet, larg Islamit, siç ka bër. Nga fund, nga mesi i shekullit 19 deri në këto dekada që jemi ne. Bukur, tash i ka zgjedh prap për shkak të 1 2 3 4 të dështimeve të mëdha që kanë, më kthy prap. Veçanërisht bota islame, që ta mbyll. Pse po e bën këtë bota islame? Po sepse bota islame po e bën këtë natyrshëm, pse? E para gjë se ka dhe i detaj tjetër që duhet ta përmend patjetër. Islami është brenda shpirtit të tyre dhe Islami asnjëherë nuk është shuetur në shpirtrat e muslimanëve si alternativë ringriti, asnjëherë. Po ka pas, më thon, gjatë këtyre le të themi shekullit gjys, le të themi është dobësuar ai besimi i fortë i muslimanëve në Islamin si referencë, por brenda ka qenë vazhdimisht. Dhe vazhdimisht gjatë këtyre shekullit le të themi ka pas reformator që kanë ngrit zërin për t'i thënë muslimanëve ktheu tek Islami juaj. Nuk keni zgjidhje diku tjetër. Ktheu tek Islami juaj. Edhe këto ftesa më vjen po japin frutin e vet sot. Bukur, kjo duhet pas parasysh.
Mi po, në i moment sa këtu njerëzia zjedh, unë do jetë pa islamet, thot, nuk ka problem. Madje edhe muslimanet. U thot Allah, më ndushëm bujrëm. Da e krahe fedin, nuk ka imponim fe. Inna hedejna hu sebile, imma shakirë, imma kefura. Ne ja kemi drejtu rrugën. Ose falenderus, ose më huz. Zjodhe për i fkot sa këtu, me tjetër pa islam, bujrëm, thot Allah, më ndushëm. Unë jam i përjetëshëm, ja ku është feja ime. Kur doni, mund të ktheha një prap, e provoj njerëzia. Mund të themi ne, po, ishte ai sulmi dhe ofensiva e madhe, orientalistike, perëndimore, dhe gjitha këto janë shkaqe, dy njanje. Bukur? Edhe asnjëherë nuk themi ne me fjalë si muslimanë, se thotë me fjalë muslimanët që qenë me fjalë i thar civilizimin islam për kaqë që ata na e kanë fajë, jo, fajtë kemi vet. Ne zgjodhëm për kaq kohë jetojmë pa islamin. I pa frytet. Edhe njerëzia zgjodhi për kaq kohë ta godasi islamin. Dikush për interesa, dikush për fanatizma, dikush për urrëtie, dikush se i pëlqen e veta më mirë, të gjitha këto janë. Kullu hizbi me malidein farihun, thot Allahu mundush. Çdo grup me i fjalë është i gëzuar me ideologjinë e vet, me idenë dhe mendimet e veta. Bujrum, thot Allahu mundush. Pra me dobësimin e islamit, pasoj ka gjithë shoqëria. Absolutisht po. Njerëzia e kuptoi se çdo thot me e godit islamin. Pra nuk është puna thjesht kemi shkatruar Bagdadin apo Damaskun apo disa kryeqytete. Islami është i aftë që të ngri Bagdadet të tjera. Kairo tjera, se Kairo aty është me i fja, po si qenda civilizimi, Asfehan tjetër, Kortova, do t'i ngri islami prapë me i fja, se ka për t'i ngri vetë njerëzia, pa imponua s'kër këndë. Ti sot me i fja ke në lindje dhe në përëndim, intelektual të shuar që thonë, e, ajde këthejemi ke islami dhe të këvlerat e ti. Edhe nëse nuk këthejemi si besim, dhe si kredo, dhe si religion, këthejemi të këvlerat e ti. Ta ruim familjen si që na thot islami se po shkatrohemi. Po pse, me i fja gjithë kjo, le temi val, e përthithjes së le të themi emigrantëve musliman perëndim. Nuk është vetëm për çështje ekonomike, edhe kjo në vërtetë, por është edhe për çështje vlerore. I vetmi garant i familjes perëndimore sot është familja muslimane. I vetmi garant. Sepse me strukturën ideologjike dhe vlerore, të cilës i ka besuar sot me civilizimin bashkëkohor, pjesë e cilit duam pozojmë jemi dhe ne, po e çon familjen drejt shkatrimit, duke çuar familjen drejt shkatrimit, e çon shoqërinë drejt degradimit. Pra në aspektin e natalitetit, shoqërit me i fe bashkohore, më nuk thejmë vetëm përëndimore, bashkohore, se civilizimi përëndimore, si ide dhe si ideologi, sot ka plakos botën, si sot e të guenoja këtu e në 100 vjetë më përpara. Pra përëndimi nuk është vetëm përëndim tashme. Nuk është vetëm Europa, apo për Amerika. Përëndimi ku flasë me i vetë. Përëndimi edhe në lindje. Si civilizim dhe si ideologi. Dhe njerëzia e ka provu dhe bota arabe me i fe dhe islame, dhe muslimane, jo islame, muslimane. Tashme e kemi provu gjitha, dhe po shkojmë detrënimit. Tash çfarë bëjmë? Ktu në Europë ne hajde ti marrim këto muslimanët që të na rikuperojnë pak, sepse e para një pak rapunës më të bëjmë dot, sepse nataliteti është drejtuarjes, ne me fjalë kemi krapunë, plus kësaj, mo na regjenerojmë pak me fjalët e gjakun, ku i llafe që brezin e ri, sepse po vdesim si po, sepse pjesë e kulturës, edhe ideologjisë, edhe të menduar kush është, që familja është barr. Njeriu duhet të jetë i lirë. Epshtet e tij me fjalë duhet të shfrytëzojmë. Është lirshëm. Pa si që ndodhi me i fjakot e fundit edhe në sheshin Nën Tereza. Përpse ajo është demonstrimi i fjali i liris. Mohamed Aliu i tha vajzës ti ishte shumë brillante. Vajza e ti një dit del me i fjali, pra vajza e ti tregote bashkë me motrën e saj, dalin duke shëtit, kur këthejen me i fjali, normalisht ishin vesh si për letemi jetnate. Mohamed Aliu, zote më shiroft, ma urcine vete, merë dhe ullë vajzën e ti në prerën. I thot, bia ime, thot, perlat dhe gjevahiret dhe floriri, ku gjendën? Thot, në thelësit tokës. Merën kollaj, apo me vëshësi? Duhet me punu shumë, thot, minjera. Kështu, thot, është edhe nderi jot. Kështu, është edhe trupi jot. Trupi jot është i shenjtë, nderi jot është i shenjtë. Edhe s'duhet jetë ka që kollajt me fjalë kapja dhe arritja e ty edhe gjithë ka që është e shenjtë dhe e shtrenjtë, ajo është e mbuluar edhe me të vërtet shumë logjike. Pra, me fjalë, dhe temi, këllë sistemi ideologjik dhe ky sistem le të themi vleror, të cilës sot bota i ka besuar, po e çon individin, idetë e tij, mendimet e tij, vlerat e tij shpirtërore dhe morale drejt shkatrimit, por do apo s'do, duke e nxjerr Zotin nga llogaria, njeriu i fortë e trajton veten si Zot dhe popujt e vegjël dhe të dobët e trajtojnë të fortin si Zot, edhe kështu mi fjalë njerëzia shkon drejt skllavrimit dhe drejt robërimit, natyrshëm në momentin e caktuar që popujt caktuar ngren kokën edhe nëpërmjet luftës edhe shkatrimit, siç ndodhi si më thanë në Palestinë kohët e fundit apo ka ndodhur në Rohingat me fjalë në Hindi me fjalë apo në vende të tjera. Profesor, ne bëmi shkurtje shumë të shkurtë dhe rikthehemi sërish bisedës tonë. Për miq, shihemi pas pak në pjesën e dytë.
Rikthehemi miq në këtë pjesë së dytë, po flasim çka ofron Islami në vijat e përgjithshme, pasi ky do jetë një cikël dhe normalisht sa do gjatë që të jetë, nuk mund të ezauroj plotësisht atë se çka i ofron Islami botës. Profesor, duke qenë se pjesën e parë bëhet një ndarje mes Islamit si e vërteta absolute, e cila buron për Zotin, për të vërtetit, dhe civilizimit, e cila është përpjekje njerëzore. Edhe e muslimanëve që ndërtuan pra civilizimin islam. Ndërkohë ka her pas here diskutime dhe pikpyetje dhe dilema nëse Islami, feja në përgjithësi, po dhe Islami gjithashtu brenda këtij shqetësimi, a ka gjetur mekanizmat e duhura apo është në një krizë për të përshtatur siç duhet dhe për të qenë një zgjidhje e njeriu modern sot. Si do i përgjigjeshim kësaj dileme? A ka nevojë Islami dhe a është në një krizë Islami për t'i dhënë përgjigje sfidave bashkëkohore? E para gjë do të kemi parasysh se Islami është fehinore absolute. Dhe kur themi fehinore do të thotë me falëshpër Allahut mëndhshëm dhe është le të themi i garantuar si religjion dhe si fe. Pra është e garantuar, e pandryshueshme, e pacënueshme, e patjetërsueshme dhe e padeformueshme. Islami është i padeformueshëm. E para gjë, pjesë e këtij Islami dhe pjesë e karakteristikave të tij është universaliteti i tij. Afsia ti universale, e përbotshme, e përjetshme, për ta furnizuar njerëzin me ligje, norma, udhëzime, le të themi nga më të ndryshmet në çdo lloj kohë, në çdo lloj vendi, për çdo lloj race. Pra Islami është i pandryshueshëm, porse është i përshtatshëm. Islami është i pa në çdo hapësirë. Deformueshëm dhe është i aftë, dhe mos duhet ta përdorë këtë termin përshtatshëm. Bukur, fjala përshtat do thotë me fjalë reformatim, me i dhanë formë të rejë. Jo, Islami nuk e ka këtë. S'ka nevojë ta ketë. Nuk ka nevojë. Nuk ka fare nevojë ta ketë. Pse? Dhe nuk ka kuptim, do të thotë. Nuk ka kuptim sepse Islami aslan, duke qenë fe universal. Por shumë fe të tjera kanë qenë fe të përkohshme, për një vend caktuar dhe me fe për një kohë caktuar. Dhe kjo dihet. Isaja alayhis salam ka qenë për një popull caktuar, edhe e thot veten në Bibël. Edhe Musa ka qenë për Benu Israilet. Me vdekjen e tyre, sprasi me marrimin e kohës tyre se Isa alayhis salam nuk ka vdekur, është ngrit, me fa ka mbaruar misioni i tyre. Pra ne dallo mund të shoqë ka dërguar profetin e fundit dhe pas profetit ton nuk ka më profet tjerë. Pse? Sepse ndryshe nga mesazhet e kaluara, Bibla për shembull dhe Taurati, Kurani është i përjetshëm. Pra ne dhe profeti Muhammed është i përjet i fundit. Do të thotë i përjetshëm si Islam çfarë dhe si Kurani, që është i aftë dhe këtu kemi parasysh atë këtë termin përshtatje e zëvendësojmë çfarë? Aftësia e Islamit e përjetshme, universale, për t'i ofruar njerëzisë zgjidhje të pashtershme, të pafundme, të plota, të përsosura, nga gjërat makro deri tek gjërat më mini, më mikro. Dhe mund të themi këtu që njeriu modern, me gjithë problemet e tij që ka, dhe postmodern, liberal dhe neoliberal, edhe njeriu relativ, bukur, është në gjendje nëse don, që në moment caktuar të reflektojë me pastërti me veten e vet. Pasi ka konstatuar dhe tashmë e ka konstatuar, bukur, dhe ka me 10 argument që e ka konstatuar dalaletin dhe humbjen dhe errësirën e rrugës së tij, Islami e mban rrugën ta derën e tij të çelur dhe është i aftë t'ia kuroj problemet e njeriu modern, si në aspektin intelektual, në aspektin ideologjik, t'ia kuroj problemet e tij ideore, bukur, edhe pse mund të jenë shumë të humbura dhe shumë të shkatruara dhe shumë shkatruese dhe denigruese, problemet e tij shpirtërore dhe vujtet e tij bashkëkohore, edhe pse ka të gjitha, ai me fat gjitha nuk ka gjë që i ka ngel mangut, prapa i vuan, edhe për problemet e tij familjare dhe sociale. Për shembull, folëm pak më sipër për problemin familjar. Si e zgjidh Islami të? Islami ka strukturën e vet konceptuale, ligjore, ideore, vlerore, se si e zgjidh problemin e familjes. Edhe kushdo që, po ka i kusht, kushdo që kthehet tek Islami me pastërti, për të kuruar problemin e familjes së tij, atë e gjen me hetë plot. Islami nuk i imponohet kujt. Islami nuk i imponohet kujt. Një nga problemet kryesore të njeriu bashkëkohor është individualizmi ekstrem, i cili e ka bërë njeriu bashkëkohor të adhurojë epshet e tij, jo veten e tij, epshet e tij. E ka bërë të adhurojë epshet e tij. Dhe njeriu është kthyer një mekanizëm pune, dhe këtë e thon filozofët, sociologët, më thënë, të pafundëm sot, edhe sot në aktualitetin ton. Njeriu është kthyer në një vegël pune. Dhe po të shikojmë me i fja teorit që flasin për kapitalin për gjithësi, po si më thënë ideologjit kapitaliste, do apo s'do e bën njeriu sklav të veglës së tij. Që në momentin që themi që njeriu evolon nëpërmjet evolimit të veglave të punës, do të thotë që njeriu është i varur nga veglat e punës. Shtroç. Dhe drejt për drejt, që do thotë njeriu është sklav i veglave të punës. Mirë, po në momentin që mua si i fort edhe industrialist më bin me i fja ndor veglat e punës, ç'a bëj me i fja me këto vegla punës?
E përdorim i fekët njeriun, i hap një rogë fund mujt, dhe e përdorim për interesat e mija, dhe këshu njeriu kthehet çfarë? Një shërbëtor dhe sklav, i kujt? I industrisë dhe industrialistit. Dhe njeriu merr një rogë fund mujt, për çfarë? Për të shijuar jetën? Jo. Dhe kjo është e vërteta. Ai nuk merr një rogë për të shijuar jetën. Ai merr një rogë, flasim si parimisht, ai edhe pragmatikisht. Ai merr një rogë për çfarë? Për të kthyr prapë, prapë që ai të mbajë jetën e vetën kam, për të kthyr prapë për të shërbyer kujt? Industrisë. Edhe këtë lloj problemi Islami e kuron. Si e kuron? Duke i thënë njeriu la ilaha illallah. Momentin që thot la ilaha illallah, çfarë thotë? Do thotë që un mohoj çdo lloj skllavërie, çdo lloj varësie përveç se të qenit rob i Zotit dhe i varur prej tij. Që do thotë jeta ime, rreziku im, furnizimi im, tashmimi im, ardhmja ime ndër të Allahut më ndosh. Liria ime, gjaku im, jeta ime, familja ime janë të shenjta. E tashmja ime dhe ardhmja ime ndër të Allahut më ndosh dhe shumë shpejt do të takoj me Zotin. Edhe në momentin që un bëj këtë lloj çlirimi të brendshëm, intelektual dhe shpirtëror dhe moral, un tashmë si më thanë punoj atë punë që mendoj se duhet punuar në bazë të ligjeve dhe të kritereve dhe me fjalë aq sa un dua të punoj. Do të thonë, "Ej, po sistemi është, kupton, nuk të po mrekull, ky është problemi i sistemit." Islami është i aftë me kuruar edhe sistemin. Duke ia ndryshuar çfarë? Bazat ideore dhe ideologjike, pastaj edhe bazat vlerore dhe kështu me fjalë njeriu shlirohet nga kjo lloj skllavërie. Pra Islami është i aftë dhe i përshtatshëm. Është i aftë i ofrojë njerëzis zgjidhje universale të pafundme, edhe në nivel makro, edhe në nivel mikro, sepse është i patjetërsueshëm, është i pacënueshëm, është i pand i letemi i padeformueshëm. Dhe duke qenë Islami feja e fundit, pra Kurani me fjalë burimi i fundit i fesë, me fjalë Islame deri në Kiametit, profeti është i fundit, sa kaq me fjalë është i aftë që ti përgjigjet njerëzish për çdo lloj nevoje. Pra prandaj Islami nuk ka nevojë të përshtatet. Sepse nëse fetet tjera janë përkohshme dhe kanë ato detyrueshme të përshtaten, sepse nuk kanë kapacitetin e mjaftueshëm brenda vetes. Bukur që ta furnizojnë njerëzin, çfarë do bëj? Nëpërmjet mekanizmit të interpretimit, do mundohet që ti përshtatet të tjerë. Edhe prandaj shohim bela të mëdha, si më thaj, edhe në institucione fetare, ne kurrëzojmë, si më thanë, martesat me sinjete gjinie. Dhe kjo është problem shumë i madh. Edhe dalim i fat certifikojmë, si më thanë, devijimet e rënda morale të tjerë më radh. Si pse vjen kjo? Si pasojë e paaftësisë për të ofruar zgjidhje reale të këtyre problemeve. Dhe s'ka nevojë Islami me fjalë ta miratohet, pse? Sepse ka zgjidhje reale dhe konkrete. Pra ne me fjalë thot siç transmetonim në Abazi radiallahu anhu ardau, thot më tha njëri prej çifutëve hebrejve të Medinës. Ajeti kuranor që u ka zbrit ju, el jeume ekmeltu lekum dinekum, sot për ju plotsova fen tuaj, u etmentu alekum ni'meti dhe mirësin e mija mbi ju një përsosa, u arëdhitu lekum islamet dina dhe islamin e kam bërë fen tuaj të knaqme, pra fen tuaj të pranuar, thot ne po të në kështë zbrit kjo ajet kuranor, a di që u ka zbrit juve kjo ajet kuranor dhe të kështë një bët ditë feste madhore. Edhe me dërtet kjo ajet kuranor e me felet, radisht duhet festu, po jo në përmjet manifestime, por nëpërmjet përjetimit, si më thanë, të madhështisë së mirësisë së Allahut mëndoj që na ka zbritur ne. Pa Islami është fe e plotësuar, fe absolute, është një gjë që t'i hap njeriu, si më thanë, zgjidhje të pa fund, me kusht që njeriu si individ dhe si shoqëri kthehet. Dhe po të kthehemi edhe në civilizimin Islam. Në momentin dhe këtu del urtësia, pse dobësimi i civilizimit Islam. Por të thënë Allahu mëndoj njerëzisë, ja ku është Islami, shikoni sa bukur po jetoni? Largoni pa kohë me fjalë ta kuptoni. U largun. Çfarë ndodhi? Tatarët, kryqëtorët, mirëmbrëmja. Sepse me fjalë çfarë thotë Allahu me kul jaa al-haqu zahaqa al-batil. Erdhi e vërteta dhe u shuajte kota. Me të vërtetë e kota është e shuajtshme. Mirë, po kur shfaqet e kota? Kur të psohet? Pra kur shfaqet me fjalë kur muslimani ti shfaqet dobësia, kur marrdhënia e tij me të vërtetë do psohet. Edhe vjen pastaj bëhet musallat me fjalë ose si më thanë bëhet sundimtar kush. I koti ja që ka të kotën me vete. Momenti që muslimanët u kthyen edhe një herë tek e vërteta, e kota u shuajt. Pra në momentin që muslimanët u kthyen nëpërmjet dietarëve si puna e Gazalit e shumë të tjerë, Abdulkadir Gelanit si puna e tyre. U kthyen tek Islami, i hodhën kryqëtorët në det. I çuan për të detit. Në momentin që muslimanët u ngritën dhe u mobilizuan nëpërmjet Izedin Abdeselamit e Ibn Taymijës e shumë të tjerë, bukur, u ngritën dhe e shporën, si më thon, i shporën tatarët. Pra thjesht, e provove. Ja çdo thotë jetosh me Islam, ja çdo thotë jetosh pa Islam. Këtë shekull, apo i shekull e gjysë, që muslimanët kanë jetuar pa Islam, u e shtuar akoma dhe më tepër dëshira dhe ashku për të kthyer Islami, sepse edhe historinë e tyre nuk e kanë larg, burimet i kanë. Aty e shohin imazhin e vetes se kanë Kur'an edhe në Sunet. Pra e din shumë mirë se si duhet me qenë, po njëkohësisht e kanë në kujtesën e tyre dhe në libra dhe referencat e tyre këtë imazh që krijoi Islami për 14 shekuj më radh, 13 shekuj e gjysmë të 14 shekuj. Pra ne edhe sot ka përpjekje dhe këtu e veçanërisht nëpërmjet orientalizmit për ta deformuar dhe për ta shëmtuar përvojën civilizuese islame.
ka përpjekje të jashtëzakonshme. Dhe ky ka qenë roli kryesor i orientalizmit. Ta le të themi ta deformoj imazhin e civilizimit islam, ta deformoj kret. Pse? Sepse historia e civilizimit islam për muslimanët përbën çfarë? Referencë motivuese për të kthyer dhe një ke islami. Sepse po të ishin vetëm dy burimet, do ngjesh teorike, duhej të një le të themi mision tjetër profetik në faqet e dheut për ta edukuar edhe një herë një brezëri sahabësh që të krijohet një model i ri, jo thot modeli ja ku është. Ja ku e ke civilizimin islam. Ktheu. Ja ku e ke burimet që ndryshojnë rrugën. Frymëzimin nga historia ja ku e ke kthyer tokë. Edhe kjo po ndodh faktikisht. Edhe njerëzia, njerëzit e mençur të civilizimit bashkëkohor e din shumë mirë se çfarë efektesh ka lënë Islami si civilizim, prandaj edhe ngren zanin fort, të paktën thon lëreni Islamin të qetë, se Islami nuk është terrorist. Islami nuk është prapambeti. Islami nuk është kundër dijes. Islami nuk është kundër njerëzimit. Islami nuk është kundër të shenjtës, përkundrazi. Shikoni çka ka bërë me fjalën e civilizimit islam. Çka ka bërë në Kairo, çka ka bërë në Kordoba, çka ka bërë në Fas, çka ka bërë në Marrakesh, çka ka bërë në Asfahan, çka ka bërë në Bagdad, çka ka bërë në Hindi, çka ka bërë tjerë mëra. Përjedhoi, pastaj këto kanë reflektuar në gjithë botën, jo vetëm këto ishin vetëm disa kryqëzime. Ndërkohë, profesori po thonë mirë të vazhdueshme se Islami ka të gjitha potencialet dhe të gjitha mekanizmet për t'i dhënë zgjidhje botës. Po ndërkohë, Islami kur erdhi, pra e vërteta Kurani, nuk erdhi vetëm si dimension teorik, por se erdhi me mësuesin, erdhi me jetësuesin, pra erdhi përmes një njeriu që ishte profeti Muhammed alayhis salam. A janë të gatshëm sot muslimanat që këtë Islam pra të kthehen në mësues, të kthehen në mësues të njerëzimit, së pari të veteve të tyre, të familjeve të tyre, të shoqërive të tyre, por përjedhoi pasaj edhe të gjithë shoqërisë. Pra e ka në mesin e muslimanëve mësues të këtyre dimensioneve. E para gjë duhet kemi parasysh që e vërteta asnjëherë nuk ka munguar në faqet e dhëut, edhe si ide, edhe si model. Dhe Islami me fjalë në lidhje me idenë është Kurani dhe Sunet, aty është, pra ideologjia aty është e pacënueshme. Po edhe si model. Si model, pra profeti Muhammed ka qenë gjithmonë prezent edhe nëpërmjet jetës së tij, por ka qenë prezent edhe nëpërmjet atyre që e kanë përfaqësuar denjësisht Islamin. Dhe përfaqësimi denjësisht nëpërmjet qenies humane është nëpërmjet civilizimit, dhe kjo është kulmi, nëpërmjet popujve dhe shteteve, që kjo është niveli i mesëm, edhe nëpërmjet individëve dhe shoqërive. Të paktën nëpërmjet në këtë shekull, shekull e gjys, të paktën me fjalë Islami ka ekzistuar në faqet e si model në rang individësh dhe shoqërisë. Edhe kushdo që ka dashur me u orientu për tek Islami dhe tek modeli pejgamberit alayhis salam, vazhdimisht ka gjetë individë dhe shoqëri që kanë ditë ta përfaqësojnë Islamin ashtu siç duhet. Pra nuk ka dominuar botën, por ka qenë prezente. Absolutisht, kjo nuk mungon asnjëherë. Është premtimi i Allahut mandhueshëm dhe premtimi i pejgamberit Muhammed alayhis salam. Që gjithmonë si çfarë thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thotë ka për të qëndruar një grup prej umetit tim vazhdimisht me të vërtetën dhe përkrahjet e saj, edhe pse kanë për ta, le të themi, braktisë ata që ta praktikojnë. Ashtu kanë për të qenë me fjalën krah të vërtetës dhe me të vërtetën deri në ditën e kiametit. I thanë o pejgamberi Allahut më ndosh, kush janë ata dhe ku janë ata? Ku janë ata? Tha me fjalë në shtëpinë në Betel Maqdes, pranë Kuts, edhe rreth Kutsit ose në Sham dhe rreth Shamit. Bukur, dhe këtu nuk na thot pejgamberi që këto janë të kufizuar. Bukur, po duke pas parasysh aty është qendra e le të themi civilizimit islam, pra bota arabe, Shami, trejve minet ke Shami, ke pozit. Do të thot me i fja që këtu është aje qendra kryesore, po kudo na për bot, ka njërez me i fja dhe shoqëri që vazhdimisht e kam prezentu, islam është siç duhet. Edhe mënyra kryesore për ta shpjeguar këtë fakt kush është, vala e pandërprer e kthimit të njerëzisë tek islami. Si kuptohet me islami, edhe pse nuk është civilizim kam, ti me i fja dhe vetëm sot, po këtu e qindra vite, ke pas me i fja këthim të vazhdushëm të njerëzit të islami. Vazhdure, edhe të intelektualve, të njerëzve thjesht, të njerëzve profesionisti, jo musliman, nga lindja ke përëndimin, Hindi, në Kinë, Rusi, në Europë, në Afrikë, në Amerikë, kudo. Kudo me i fja këthim i fja të islami, është i matë me i fja i vazhdushëm dhe madhe në moment të saktume dhe i bujshëm. Njerëz intelektual, njerëz me pozita, mediatike, politike, ekonomike, profesionale janë kthyer në Islam, sepse kanë gjetë atë që u ka munguar. Koncepti i drejtë për veten, për Zotin, për dynjan, për botën, e kanë kuptuar vetëm se deri në momentin ka qenë skllavë me fjalë të dynjasë, të lëndës vet. Dhe e kanë kuptuar që liria e vërtetë që ka tek besimi në Zot, dhe kanë kuptuar që njeriu do apo s'do të jetë rob i dikujt. Por ose do jetë skllav ose do jetë rob. Në momentin që shkputet nga Zoti do kthehet skllav. Në momentin që lidhet me Zotin është rob. Pa kthehet me jetë Allahu i imanushëm. Qa ka bërë me i fjallë që këtë kthejën kështu? Modelet. Ti ke me i fjallë rastet papame që është ndikuar nga një veprimi të saktuar është bërë musliman. Për shumë, një model po a japë, një shemë të thjeshtë. Tregote një aktore e shuar amerikane,
pata një dështim familjar, hika në Bali. Isha e vetmuar, aty thot kaloja në her pas here, më fal në break të detit, kaloja tek një shitse e cila ishte e mbuluar. Mbote përshtypje sjellja e saj, pra bëhet lla për shitse, ambulante. Mbote përshtypje sjellja e saj. Me busjeshe shumë e ndershme, tregon kjo bën, kjo s'bën. 10 ditë thot unë usmura dhe ndeta në shtëpi. As kërkush nuk u interesua për mua. Kur një ditë trokiti dera. Edhe pash atë shitse në ambulante me 2-3 qese me ushqime. Kishte gatuar supë, kishte sjell perime, kishte sjell ushqim të mëra. Edhe pyeta ç'ne, tha mora vesh me, më mungove. Pyeta mos vallë ka ik, than jo. Atë sonë të mendova që je smur, edhe erdha. Aty e kuptova më që musliman, jo vetëm që ishin terrorist, po ishin qenie humane shumë të dashura me. Edhe e burimi i dashurisë së tyre dhe humaniteti i tyre burohet nga feja e tyre. Si e dallojnë? Bukur, e ka kuptuar që shikoj. Ne jetojmë sot në botën e kujt? E individualizmit. Dhe s'do më di kush për ty vëlla. Në momentin që je larg fokusit të kamerës, je pa pushtet, je pa parë, civilizimi bashkëkohor me natyrën e vet të shkërmoq. Nuk do më ia dit më për ty. Pse? Sepse humanitetin, ideologjia bashkëkohore e kanë nxjerrë jashtë funksionit, e kanë nxjerrë nga llogaria. Njeriu si qenie zotë që duhet respektu, pa kushte, e kanë nxjerrë nga llogaria. Prindi që të ka bë kokën, e kanë nxjerrë nga llogaria. Aflitet do kund sot me fja me ndaj kurrikul mësimore që prindi duhet respektuar, duhet dar sepse na ka lind. Ai me fati shpërblesh ke Zoti apo xheneti është poshtë këmbëve të nënës tuaja dhe ditën e kiametit ka për të bërë shefatë ndërmjetësim. Ai duhet respektuar në gjitha kush rastet dhe pasin likush. E thot ndaj kurrikul mësimore sot këto? Edukohet me fjalën përmit kurrikul arsimore sot individi me fja që është kumshiu duhet respektu, duhet mbajt afër, duhet të ruaj shenjtëritë e tjetër kërkon. A, kemi liritë individuale, fatikisht, mënyra se si u qasëm njësot, lirive dhe drejtave njëriut është qasë individualiste, pragmatiste, egoiste e mirëfillt, për fatkeq, edhe në përmit kurikullë arsimore. Dhe kjo është një tamë me një katastrofe madhe sot. Pra edukohet, si më thanë, individi edhe fëmija sot me drejtat themelore të njëriut në përmit kujtë, në përmit qasë individualiste. Pra në përmit kujtë që ti duhet i kërkosh ato, po jo duhet i respektosh, ti duhet i kërkosh ato. Pra me fja, pra në Islami, për ta përmbyllë, nuk ka nevojë të përshtatet. Islami e kafcin për ta funizuar pa funësisht njeriun me norma dhe ligjet që i duhen, si me thamë, dhe renditën e kiametit. Profesor, unë të falenderoj për këtë takim të parë dhe shpresoj që të themi edhe në takime të tjera për të shpjeguar më detajisht këto koncepte kaq të nevojshme, po jo vetëm për muslimanët, por se për mbar botën. Zoti shpëleft. Edhe ju. Për miq, ky ishte takimi jonë i parë në ciklin e ri të emisioneve që ka ofron Islami. Do të jemi së bashku çdo javë me koncepte të tjera, gjithashtu të dobishme dhe të rëndësishme. Kalofshi sa mirë.